Mirëmbrëma shikues të nderuar të Orës Nacionale. Si zakonisht, edhe në këtë edicion të sontëm të Orës me ju jam unë Benita Musolli. Gazetari Berat Buzhala në ditarin e tij të radhës zbërthen krimin e oligarkut të ri të qeverisë Kurti. Kush dhe për çfarë bëhet fjalë më saktësisht? Ndiqni ditarin e Buzhalës në vazhdim. Qysh thojnë fukaroja e man dy shtëpi, edhe shtëpinë vet, edhe shtëpinë zotnis. Ku shkon me punu të zotnia? Si kom marr product placement-at, sponsorat. Prit një qëtu, mësë lërgani. Forte mirë, tema. Për oligarkët e pushtetit të ri. Për këta që pushtetit pjau hop dyrt. A aplauzat për shkërmi morë në Gjermani me pare të në pimoj. A i një qëtu? Okej, cëllën e kena qëtu, e kena radenskën me tri zemra, e kena naturalin. Edhe e kena kafe, një jaku jam. Jo, apo mënëni që një me du të më pi kafe gjatë emisionit ta se shpesh më bojnë të inë e kështë filxonin të thotë. Me pi kafe sa herë bëjë emisionin e vish kur të dhezin qels. Pia natural, që të s'ko ka shkrume, është kudo e simi. Qështë është puna? Që topja kushtesit emision ati që bërtit ke në Stuttgart, në Kelna, ku ke Hollandburg, Hollandburg! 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 Me tyina! Ej, që kom ka morë për... O, zhag, hajde, jo kom. Që shtë të zvarrit të me votu. Se qash shtrejt a ka bo biletin e aeroplanit që ti si ki kushtet për më orë dhe jeshtë na pasionik të Kosovës këna me fluturu për mes aeroportit Prishtinës. Qëre, unë e mojmen ku aeroportit Prishtinës o shkon fluturimet në aeroportin e Prishtinës jënkon fluturimet ma tultat në këtë rajunin. Jënkon ma tulta si në Shkup, jënkon ma tulta shumë se në Tiran. Aktualisht, në aeroportin e Prishtinës, qëmimet janë ma të naltat edhe zakonisht ata pe diasporës ankuen, qëmimet e naltat, pak për jo bën, që kje qeveria popullit, pak për jo bën, se i paret e juja, që ju në fakt nuk ishtë dash me pagu që ka të shumë, Albin Kurti edhe Hekuran Murati edhe Arjona Rizvanulli, kush i ka kompetencat e aeroportit Prishtinës, janë ka jadhojnë kompanis ex-fis, një kompanie, një biznesi që e ka monopolin me shqit kerozin në aeroportin e Prishtinës. Si mas regullave të aprovume në aeroportin e Prishtinës, kër numri udhëtarëve i ka kalu 2 milion udhëtarë në vjetë, është dash që përveç ex-fisit me shqit kerozin në aeroportin e Prishtinës edhe kompani tjetër, sepse është një farë threshold, një farë progu, që kur kalu të ajtë do dy kompani më konë. Në aeroportin e Gjeronës i ki dy kompani që shesin kerozin me një qmim mesator të litrit kerozinit prej 70-72%. Njëjt i ki në Shkup, njëjt i ki në Podgoricë. A, disa o qmimi, para si me kalzu pse që kjo ndikon direkt në qmimin e biletës tone o shats që tha Albin Kurti. Në aeroportin e Prishtinës, qmimi kerozinës është ma i nalt i pikit aeroportit dhe rajonal. Ty nuk do këti nalt qëtashtë sepse në aeroportit shqitët patok, sa është zonë, kufitore. Mirë po, në krasim me Tiranën, në krasim me Shkupin, në krasim me Podgoricën, qmimi kerozinit në aeroportin e Prishtinës është 95 dhe 1 euro për liter. Pa toksa, pa kurgje eqë. E tash, që këtë qëmim, kur t'i shtohet fryturimeve, qërë që është tripi? Ngoni, se jam ka hullim të eqë një 3-4 dit, për që tim, e këmë vrojë me anën, pëse me këna që ka shtrajtë ultimet na? Në me kë, Shtutgardi nuk o ma largë për Prishtinës sa për Tiranët, pak ma largë është. Pëse atje shumë alirë, pëse këtë ultarët janë ka shkojnë të shanina? Pëse po ikin për Prishtinës? Sepse ex-fisi e ka monopolin. Sepse kanë marveshje me Limakun për me majtë qështu, me fitu dy partë. Në kunder ligjore. Kunder ligjore. Belia kanë hongër krytë që kja qeveri, një drejtorit aviacionit civil Bujare Jupit, ja kanë hongër krytë kur ka kërku që mu zbatu ligje edhe mu liberalizu tregu i shqitjes kerozinit në aeroportin e Prishtinës e cila ndikon direkt në ulljen e biletave. Qërë për shama, ngoni. Veç pak vëmendje.
Për një fluturim 2 orë. Nëse ka një fluturim 2 orë pej Prishtinës, le të themi në Hamburg. Fluturimi diku në Argjon, aeroplani Argjon diku 2500 litra. Nur. Pra i Argjon diku 5000 litra. Kerozen. Si mas kontratës që ja kena dhonë Limakut, kur është bo dhonja me koncesionim e aeroportit Prishtinës, Limaku është duf mi marë, si mas kontratës pe eksfisit, 2 cent në liter. Mirë po, që të fshije dalaveri. Limaku ka bo marveshje antiligjore me eksfisin, eksfisi ja pagun kundërshtim 12 cent ja pagun Limakut. Në liter, nuk është e lejume. Që që a thët, që që a thët marveshja, që që a thët faqja 2 e marveshjes për me dhonë me koncesion. Aeroportin e Prishtinës, pika par, aviation fuel charge, 0.02 cent për liter. Pra, në vend që eksfisi mi a pagu 2 cent liter Limakut, eksfisi a pagu 12 cent në liter Limakut, eksfisi dhe të qërë në ty ndashti pagu 20 cent liter, ndashti pagu 50 cent liter, ti mu lema monopolin. Që ka bën eksfisi ma nëna? Që të 12 cent veç që ashtën litrit. Pra, nga më një me kujdes, në Tiron, një liter kerozin në aeroport shqitet 72-3 cent. Në Prishtin, 97 cent. Hiqja 12 cent që kjo e ep Limakut si fi ilegale për cilin Bujari Jupi ka kërku mës me jadhon me zbrit e 2 cent që atëher 95-6 cent, 97 cent, minus 12 këshin mira një 82 cent. 82 cent. Pra, ky pra po shetë shumë nalt e kësfisi. Po shetë 10-12 cent ma nalt se sa fija që shritet në për, se sa tarifa që shritet në për aeroport e tjerë. Pra, Limaku me eksfisin, me bekimin e qeverisë, qeveria në vend që me ndërhy, me deregullu që tregë, sepse këta e në ardhë, me deregullu tregun, me qkop tregun, a keni kujon konë opozit që shteshin, këta e kanë fortifiku tregun. Pra, në vitin 2019, Limaku dasht me shti dhe një operatur tjetër, që shetë kerozin, nuk e kanë shti, e detyrojnë eksfisin një apagu 12 cent, mirë po i thojnë eksfisit të arujnë a monopolin. Qeveria, në vend që me ndërhy që tu, e ka shkarku Bujare Jupin, që u konë drejtore aviacionit civil, para më nëjë, e ka shkarku i ka thonë, pse pja vazhdon kontratën afat shkur të eksfisit, vazhdoja një afat gjatë. Bujare ka thonë, që kjo është kundër ligjore që ka përbohet, sepse eksfisit nuk mujmë ja vazhdu në afat gjatë, sepse me kushtet duhet më konë edhe një kompani që shetë kerozin në aeroport e që nënkupton ulljen e çmimit në aeroportin e Tiranës, aeroportin e Tiranës, operatorve që shesin kerozin në aeroport ja pagun 1 cent në liter. Kjo ja pagun 12 cent. Mirë po, njerë që njohin që treg, që të industri, që të aeroport, kalzojnë që aty është një njerë i fuqishëm me ndikim të jashtëzakonshëm të Albin Kurti edhe të qeveria, që ja kanë hongër kryt Bujare Jupit, edhe ati atje në Stuttgart dhe në Köln që bërtet hajnë atë në burg. Kujra bukë! Ja rrisin qmimin e biletës, një bilet në Prishtinë është dukshë ma shtrajt se sa ku do tjetër në rajën. Sëpse qeveria, që shë këmë thonë dhe me një postim tjetër, ka fillu me lëshu erë kerozin, erë benzin, po i mshel syt, nuk po e deregullon tregun. Leja e kësfisi që atë pashalak, let merët vesh me Limakun, ati ja pagun 12 cent, hypi qmimet kënin, a? Edhe këta folin për konsumatorin, këta folin për tregun e lirë. Jo, jo, tregu është kap, është ngulfat, qmimi bileta është majnolti se sa gjdo kun tjetër. E ti hinë komento pa lidhje, e thuj hajnat në burgë e dhe.
Ja u ka nol tajin Albini, ta ka nol ty tajin. Ta ka bo tajin e shtrajt. Po pagun bilet, si kur më kon ty e pagu, me të pru me anije kozmike Elon Musk. Jo një fluturim me do aviona mat vjetër që po të binë qëtë. Edhe ti i godet gazetart, i godet mediat, e godet opozitën, edhe i bjen dy gujtë dhe ja puth komt pa dishahut qeveris edhe dhe Jona Mihajlit. Është skandaluzi, ko mu marrë me që teme dhe ditve dhe jave në vim, është lëshimi qërë, lëshimi aprovime a fashkurta të ofruzve qërëvimin të këpa bos digjore, edhe i thujnë pse eksfisit nuk pja vazhden ma gatë kontratën, ma gatë, mjallon një adhe 12 vjetë ekskluzive. Që kash për aeroportit Prishtinës, që kash për eksfisit, pe limakut, vazhdeni ju tak në keshin edhe mush një salat për babën Albin. Militanti nuk beson në njeriun intelektual e kështu Don Dejona. Kështu e njëz video opinionin e ti gazetari nacionales Arbe Ramadani. Ndiqeni në minutat në vijim. Militanti nuk beson në njeriun intelektual e kështu Don Dejona. Për intelektualin kanë shkruar shumë teoreticien të njohur, filozof, sociolog dhe intelektual të tjerë të ryer. Ndërta ishte edhe filozofi i madh gjerman Arthur Schopenhauer, i cili e quante kaliban intelektual Hegelin bashkumbasin e tij, të cilit hezitonte ti duart rrokeste. Një filozof tjetër që fleste për intelektualin ishte francezi i famshëm ekzistencialisti Jean-Paul Sartre. Ai ishte kritik ndaj intelektualit që nuk ditë të thotë jo dhe atë e zëvendëson me jo për. Ai shkruante edhe për intelektualin e pa angazhuar të asaj kohe në Evropë, madje siç thoshte Sartre, intelektuali është dikush që përzihet në atë që nuk e shqetëson. Megjithatë, situata është ndryshe kur nuk e kujt ja drejton kritikën, sepse intelektuali në vendin tonë duket se nuk ekziston. Ndërkohë, opozita e tij është militante. Ai përcjell, ndjek, vrapon, militanti nuk provon, nuk nxit, nuk dyshon, militanti bindet, militanti shërben, instrumentalizohet nga Dejona. Militanti është mjet, mekanizëm, çark i shkurt i supermekanizmit që kontrollon Dejona. Pushteti politik mbas është një lloj shëmbulltyre e kuptimit vërtet të pushtetit si koncept. Aty ne mund ta shohim se si disa njerëz fitojnë fuqin, mekanizmin shtetëror, infrastrukturën e nevojshme që më pas e përdorin për dhe kundër njerëzve të tjerë. Zakonisht në fillim grupi njerëzve, partia, lëvizja, lidhja, quajeni si të doni, nisën me ide, parime, maksima, ashtelarta e të vërteta, por që më pas gjatë rrugës takohen me mundësi të shumta, të lloj-llojshme që ofron pushteti dhe shohin se si shndrohen vlerat, se si bien prej e knatësisë, apetiteve, egove dhe instinkteve më të ulta njerëzore. Se si gjatë mbajtjes së pushtetit, gjithnjë e më shumë largohen ndjenja ndaj atij që nuk e nje. Pra, ty që po e dëgjon këtë video e je në hall, dhe se si vihen në pa përfitimi material dhe kënaqësia e të afërmit. Dhe këtu duhet ta kemi parasysh se afërsia për nga krimi ditë jetë më afër se ajo për nga gjoku. Ta zëm, Dejona e Nagipit tashmë janë të afërt. Por si arrihet deri tek mojat e këtij pushteti kaq të dëshirueshëm? Për të fituar pushtet politik, grupet e njerëzve, pra partit, fillimisht duhet të kenë një kauzë, qëllim, moto, një lloj narracioni për të vërtetën mbi të shkuarën, të tashmen dhe të ardhmen e popullit ku synohet ushtrimi i pushtetit. Njerëzit poshtë dhe larg lojrave të pushtetit, në mungesë të platformave të vërteta, konkrete, politike, mungesës së mirëqenjes, mungesës së edukimit të mirëfillt, për politikën, entuziazmit, poshtëlirim dhe shumë faktoreve të tjerë krijuan iluzionet e tyre në raport me idet, lëvizjet, lidhjet, grupet, partit, bile edhe deri tek më tipikja për një shoqëri të keq edukuar, krijimit të kultit të individit. Në shoqëritë primitive, shoqëritë në tranzicionet të gjata është tipike shfaqja dhe më pas mirëmbajtja e lloj-lloj anomalive në shoqëri, që më pas përdoren e këç përdoren nga ata që e mirëmbajnë e i ushqejnë të njëjtat. Ato përdoren si formë e lehtësimit të kontrollit. Ndër anomalitë tipike që ka qenë dhe vazhdon të jetë prezente tek votuesit kosovar, është logjika e të vërtetës absolute, keqlidhja në mes besimit tim dhe përjashtimit tënd. Si duket kjo anomali?
konceptin, idein, partin ose individin që besoj unë, domosdoshmërisht përjashton konceptin, idein, partin ose individin që beson ti. Pikrisht këtu krijohet hapësira ideale e manovrimit për dejonën, mirëmbajtja e anomalive, shfaqja e populizmit simbidoz. Në këtë hapësirë bëhen të gjitha ndarjet dhe nëndarjet e nevojshme për mbajtjen nën kontroll të elektoratit, sepse partia ka nevojë për armiq, sepse krijohen mundësi për ndërtimin e autoritetit iracional që për para kusht ka në njërën anë frikën dhe në anën tjetër pushtetin, sepse armiku, sepse frika, sepse zgjidhja, sepse partia, sepse dejona. Kaq thjesht manipulohet, sepse kaq thjesht është manipulohet me botkuptimin e njerëzit, rrjedhimisht shoqërisë që nuk lexon, nuk hulumton, nuk edukohet, nuk mendon, nuk futet në kompleksitetin e të vërtetës. Sepse po të lexonin do të gjenin se shumë dietarë më parë na folën për këto koncepte e na treguan se ka dejo në autoritetin e të mirës. Madje disa prej tyre na sugjeruan se ka koncepte edhe për të mirës e të keqës. Kot, nuk i bëhet vonë për koncepte filozofike prodhimet më të pështirë që mund të lënte shoqëria, tifozit ultrasit të partisë militantit, sepse militanti nuk i njeh nëse i posedon vlerat e veta. Ai mendon se çdo e mirë që gëzon në jetë e ka fal partisë. Militanti asnjëherë nuk do ta kuptoj intelektualin ose neutralin. Është detyrë e këtyre dyve të fundit të mos përfshihen në debate verbale një me një me ta. Militanti zakonisht është i varfër ekonomikisht. Këtë e kupton vetëm si fat të keq personal. Militanti është tifoz, tifozi është iracional. Iracionaliteti është opozita e logjikës. Logjika kalkulon, mendon, mediton, krahason, peshon, ekuilibron. Logjikës nuk i intereson përse fati dejonës, personave, përfitimeve, kënaqësisë së saj e organizatës ku ajo kontrollon. Militanti është militant për shkak të piknisjes. Militanti çdo situatë, person, shkrim e gjykon nga piknisja e gabuar. Për llogaritja e vetme të cilën e njeh militanti është pjestimi situatës personit ngjarjes në përpjestim me partin për cilën bën tifo ai. Përfundimisht militanti nuk beson në njeriu intelektual, e kështu dën dejona. Një kompleks banesori pa parë deri më tani në Kosovë po ndërtohet në Prizren. Kompleksi Park Hill Residence me një koncept prej hoteli me 5 yje ju ofron një jetë luksoze. Ndiqeni në vazhdim. Espresso apo espresso, me rëndësi pa vin kafe. Pa vin kafe, aromë dashurie. Deodoranti Protalco, harro djersitjen, përqafo jetën. Kreç ka duhet njetë është dashuria, edhe një espresso e mirë, apo edhe espresso. Espresso apo espresso, me rëndësi pa vin kafe. Pa vin kafe, aromë dashurie.
Rio Mare tuna në vaj Ulliri. A që but sa që mund të merni me shkopim buke ose shkopim për ngrënje, e shishme me makarona, në pizza dhe me pesto. Po, makarona, tuna, pesto dhe mozzarella, të ushqyrit mirë dhe stilin italian, është e lehtë me tuna Rio Mare. Vetëm tuna dhe vaj më i miri Ullirit. Rio Mare, shije vërtet italiane. Për të gjithë ju që po planifikoni të udhëtoni këtu ditë lirë e mirë, na lejoni t'ju njoftojmë se Ryanair ka sjellë revolucionin e çmimeve të ulta në Shqipëri, duke ofruar kështu 17 destinacione të reja për në dhe nga Tirana. Nxitoni dhe rezervoni vendet tuaja. Familjarët e Faton Hajrizit kanë dorëzuar pa dindaj kryeministrit Albin Kurti, zëvendës kryeministrit Besnik Bisnimi, deputetit të vetëvendosjes Arber Regja dhe avokatit Gazmend Halilaj. Familja Faton Hajrizit ka dorëzuar sot padinë në gjykatën e Prishtinës ndaj kryeministrit Albin Kurti, zëvendës kryeministrit Besnik Bislimi dhe deputetit televizisë vetëvendosje Arber Regjaj. Gjithashtu familja Faton Hajrizit ka dorëzuar padinë edhe ndaj avokatit Gazmend Halilaj. Padia u dorëzuar nga avokati autorizuar nga familja Hajrizi, saktësisht nga vëllai Faton Hajrizit, Artan Hajrizi. Kjo padi ka të bëj me të paditurit e që përfaqësojnë zyrtarë të lartë institucione publike, bëhet fjalë për Besnik Bislimi, zëvendës kryeministri i qeverisë, po ashtu kryeministri dhe një deputet i rrallë nga rrallët e vendosjes, të cilët kanë përdorur epitete dhe në konotacion negativ kanë njollosur familjen Hajrizi, andaj ne si avokat, une nuk e kam parë të arsyeshme që dikush ta ketë komoditetin as më tepër në qeveri, sepse në mbledhjen e qeverisë diskutojnë planet shtetërore afatgjate, aty është ke shpëtuar dhe etika e postit të cilën përfaqësojnë, dhe familja Hajrizi ka ndonjë epitet negativ, dhe vetë të quajturit një personi kriminal, kjo na shtyn që ta bëjmë padinë, sepse këtë na garanton ligji civil. Këtu bëhet fjalë edhe për një avokat i cili ka njollosur familjen Hajrizi në një emision, një debat televiziv. Ai ka përdorur terminologji ofendime dhe po ashtu e ka quajtur kriminal, po është ka hyrë gjë ka hyrë situatë më thellë, dhe cilën ne do të kërkojmë nga ana prokurorisë që të zbardhë edhe kjo çështje. Andaj në ditën e vim sigurisht do të dalim në seancë dhe do të presim një stratifikacion të kompenzimit moral dhe material për familjen, po as më tepër ne kemi drejt që nëpërmjet kësaj padije të kërkojmë edhe të rrecin e fjalëve ofenduese fyse dhe familjes si kërkohet falje. Artani neve na ka dhënë autorizimin dhe Artani është ndier i ndinjuar dhe i fyer nga qasja në këtë mënyrë. Qeveria nuk ka posë drejtë të përdor dikon dhe zdaquaj dikon kriminel. Kompenzim në klybën, familja s'klyb kompenzim. Absolut. Se s'paguhet gjaki me pare, as kur gjë. Mun vetë mas shumë të shikë. Që u dalë ka deklaru, e diju në kush e ka vrau, Rusin. Nuk e ka vrau fatë në Hajrizi ka thonë, po e diju në. Po levizu në lirë, se unë nuk kam probleme me shtetemin kur gjë. As me Gjermani s'kam kur gjë. Absolut. Unë me Gjermani jem dalë i lirë komplet. Nuk kam kur farë vejpër, kur farë sani. Po qito janë të që kriminel, qito sani, për qa me që unë njerë kriminel? A i s'ka bo krime. A të shuhet njerë kriminel, nuk atë zu. Njerë kriminel shuhet kur të ba masakra prej në grave të mi, a i shuhet kriminel. E jo tash veqi ju ikë pej burgi, e që unë kriminel. Po nuk ka bo vejpra kriminal. Po zënë të drejtat trajtimit të dinitet që më të mërash. Atë pej. Qa ka vërës? Falim dhjet. Kur jemi të çështjet e drejtësisë, në vazhdim ndiqni edhe një pjesë nga seanca rreth vrasjes së policit që kishte ndodhur gjatë një ndeje në Zllatar të Prishtinës. Në vill kemi arritur pas vite, më kujtohet, ka qenë ora diku pasë orës në së të tre, kam qenë ujë ofër Astreza Bërgjës dhe kam dëgjuar një kërsime të madhe. Në ato momente kam qenë në zgjendje shoku. Nuk mund të marrja në mend se çka po ndodhte. E kam pa lirimin duke u ngrit nga vendi ku kishte qenë ujë. Dhe në momentin që është ngritën kam rrjet gjatë nga hunda dhe nga gora dhe është rëzum në tokë. Së në kujtohet edhe për rëzum ka pasur edhe njëherë djeve të gjatë.
kam humbur për disa momente. Shpresoja që të ishte ëndër, kujtuar që Astriti është afru të lirimin së pare, edhe më ka fi rëmën adis, sa nësë zga dojë ka qenë e janë dinonë, nëse shu diqka. Kur më ka fi rëmën, më ka këfy në realitet, jam afru me një hemë të kujtë lirimin, kam që ku për pëllës, më ka posë pëllës pas një hemë. Pas që pikë më nga lirimin. Sam kujtoj që më ndurë dhe me jetë rëminim kardiopulmonar. Nuk ka posë asë një rëminim. Kam dhe gjurë të ahimin të përti. Po kukur që ka ndodhe ose që ka bane, shtu të qëka. Atyre kam arvesh që ahimin është i përshim dhe ati ka shkrej bane. Kam arve kolek tjerë, një rëndim, njerime. Kujtoj të kena hek të ahimin ose duksin, së përti që ka posë në shiku. Nuk e ka plakën, a në në më kujtohet që pjumë ka qenë për nës kravë këtës, më kujtohet cila anë. Pjumë ka qenë anë në kravë? Kravë, kështu. Pak në ndërima ka qenë kështu në këtës, në zgave ka qenë anë armatë. Në bazë të pozitët s'ka ka qenë një shtitë. U për gjakderje, masive, me pashutë. Nuk ka pasë rrëve gjokë në kratë, brim dalë si nuk ka pasë. Je imi për asë në moment nuk ka posë shenë një rritë. Ka qenë pozicioni juaj atë nërë. Pala të momente, ku ke qenë? Po, rovanë që të qenë. Pra momente, në kam qenë ullër, një në ullë se të pëthuar se përbalë me atë atë dërë. Sa më kujtohet, ata kam qenë shumicin e kohës ullë, afër, ose bashkë një rritë. Në atë ullë se, kamini ka qenë në mesë, kërë kam përgatit një pjesë të ushqimit, nuk e di saksisht pa metra ka qenë, por mrena në një hapsi. A keni posë në si me drejt, ose me ndëgju, ndë një diskutiv, ose ndë një gjest, në mes të patrimit dhe të gjeri? Në qatë kësaj kohë, nuk kam drejt në një paregoci. Gjithë qka ka qenë drejt në gjithë. Jo, në momentin e dëgjimit krisis, a i kujtojt, a i keni po, Jo, nuk i kom pohën. Asë ka qënët, asë asë kujtje. Edicionin e sontëm të orës po e përfundoj me një story të Burim Pacollet. Diqeni në vazhdim se për çka bëhet fjallë. Cila është konga jote preferume aktualisht? Unë përvëllur e zajba e zajitet. Cila? Kush e kënan? Kush e kënan? Afrimo Qishi. Hajde shkojna, engojna. Zaher Pajaziti prej Afrim Muqicit. Deri sa të shkojna në zyre, do nam ju njoftu për Carvagon, platforma me madhe, Shqip, e blerje së veturave me rrëth 1 milion vetura për shqitje. Në për kërejt Evropën të vozituna, shumica prej tyre i kanë ma pak se 100.000 km të kalume. Për gjithë shka për kujdesit Carvago, prej blerjes, deri te dorëzimi, bohen këtë kontrolët e mundshme teknike, raporti prej ne mekanikut certifikum. E, what's up? Afrim Muqici. Okej, hajde shkojmë. Nëse je të lypë kongë me përmbajtje tilë, po menej që që kjo dohet me qenë mesin atyune që ju kthejemi për një dëgjim në për evente kur kongë të tila gjenë për facim ma shumë. Personalisht, kur vjen puna të Zaher Pajazitit gjithmonë para qëti verzionit Afrim Muqicit të zgjedhi kongën e Ilir Shaqirit për Zahirin. Para se me vazhdu pëdum ju vedi qka, e dini që mëni me ble banes me veç 5.000 euro para dhonje në Prishtin, po Zhegu Brothers, kompania lider timit në Kosovë, ofrëm banesa me fleta poseduse edhe me koste duke fillu pej vetëm 593 eurove në muaj. Varet prej disponimit normalisht edhe preferences, po edhe eventit ku pëngohet, shambull apo e ngon dasëm, apo e ngon me nej ceremoni për kujtimore, apo e ngon me nej odë me meze, me raki,
shembull versioni afrim më qiqit qartazi është më i përshtatshëm për dasma, sidomos në atë momentin kur shtrohet cofra dhe pihet rakia me të madhe. Vrehet edhe prej muzikës në sfond që është pak më festive, pak më e lehtë për dëgjim në për ambiente tilla. Kjo i lirit ndërkohë, e cila unë besoj fuqishëm që qëndron shumë analt, si kong, po foli, është ma poetike, ma tunduse dhe ma rënqethse. Që një shambull që që njës afrimi kongën, të që kjo për Zahir Pajazitën. Që të mi rejshtë atë halel, po, më ka morë malli o shokët e mi me përmend fjallën trimni, me kënu kongën e liris, zërë po më vjen pak me janisë. Narracion ko gjama i cekt, po t'inglon si kur me qenë tu diskutu me një rrath të ngusht, ambient jo formal, tipik që shibujnë bisedat në për rrethët tona, kur jena të bindun që jënë të nani veç ata njerës që i kena prezent. Ndërko, reshtat haps të verzionit të Ilirit jënë absolutisht monumental. Qitë mi të shtu halel, mbledhëni o burra gjoku i Skënderbeut, pas ka rritë Kosova gjoksin e Adheut, mali për liri, e dogje vjet për vjet, Zahir Pajaziti, bur që pret rufe. Nën lokja, lapjane, ngrihet si ajkun, a dit gjoku i arbrit, rrëdhte për silum. Shuma godec, po tiranën karaht pak, po të shtin me ndje për ullësi, normalisht në shenjë respekti për herojnë tonë, kështu që po, nuk e shë vetën të shku korë për verzionin e afrimit, kur du me ngu kongë për Zahir Pajazitin, sidomos kur është si opcion edhe verzioni i Ilir Shaqirit. A kena në isan? Okej. Okay. Qika së prej me e njerës, nëse ju pëlqen që apë, ju pëlqen kontin të jam, Kate Follow, e dini që ka ndodhë, fajnderit, sponsora, vjësk, KFC, Gorenje, Golden Eagle, jenë njerëzit që na mojë dritat vezë. Të nderuar shikues, këtu po e mbyllim Ore Nacionale për sonte. Për më shumë materiale si këto që ndoqet sonte, ju mund të shikoni në faqet tona zyrtare në Nacionale në YouTube, Nacionale Videos në Facebook, si dhe në të gjitha rrjetet tona sociale për shirë TikTokun. Dëgjojmë nesër mbrëmje, faleminderit që na ndiqni.